Fotografimi meritonit për djalin e tij në shtëpinë Big Brother VIP, ku tregoi se djali i tij është me autizëm, preku jo pak banorët dhe publikun shqiptar, mirëpo jo ish partnerin e tij Gestën. Ai bëri një reagim në Insta Story menjëherë pas deklaratës së meritonit duke ngritur dyshime, ndërsa sot Gesta ka bërë një tjetër reagim. Ajo ka falendëruar të gjithë mbështesit e saj duke shtuar se në fund e vërteta triumfon gjithmonë. Dhe Gesta shkruan: "Të ditë kam pranuar mesazhe pafund në lidhje me situatën e fundit. I kam lexuar të gjitha mesazhet dhe jam përzemërsisht falendëruese dhe e lumtur për fjalët e mira dhe mbështetjen emocionale që më keni dhënë. Nuk është e lehtë kur jeta private zbulohet në një format me kaq shumë vëmendje publike, e sidomos kur bëhet fjalë për një fëmijë, por e vërteta gjithmonë triumfon." Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.